mirëmbrëma të nderuar shikues të Klan Kosovës, jeni me edicionin qendror të lajmeve. Në fillim po ju njoh me titujt kryesor të këtij edicioni. Kryeministri Ramush Radinaj në këto momente pritet të takoj banorët e Shipit Tullës për të biseduar për çështjen e shpronësimeve. Me ta u takua edhe paradite kur vizitoi Kekun dhe u zotua se vendi do të ketë rrymë pa ndërprerje. Komisioni Qendrori Zgjedhjeve ka diskualifikuar 86 kandidatë që garojnë në zgjedhjet lokale që mbahen më 22 tetor, ndërta edhe Zafir Berisha, kandidati i Nismës për kryetar të Prizrenit. Presidenti serb Aleksandar Vučić do t'i drejtohet qytetarëve serb sonte nga ndërtesa e presidencës. Mediat serbe raportojnë se kreu i shtetit serb do të flasë edhe për dialogun e brendshëm për zgjidhjen e çështjes së Kosovës. Në ÇKUK mungojnë materialet themelore si kanila, pacientët duhet të dalin e t'i blejnë mjetet dhe gjëra tjera që u duhen për shërime analiza, ndërkohë shërbimi spitalor është alarmuar për 4 vdekje që ndodhen të enjtën e kaluar. Një operacion i madh anti-drog po zhvillohet sonte në rajonin e Ferizajit. Policia ka konfirmuar të jetë ende në terren dhe ta ketë konfiskuar një sasi të narkotikëve, por nuk janë dhënë detaje shtesë. Espresso, asgjë më shumë. Janë gjëra themelore që nuk do duhet të përmenden kur vjen puna të smundja, por në qendrën kryesore spitalore të Kosovës mungojnë edhe gjëra që kushtojnë vetëm 20 cent, e pa cilat dështojnë trajtime e mjekime shumë më të shtrenjta. Pala, këri ka një vete? Jo. Në do të shkullu më, ka një gjyrë pende, se nuk kemi të nukri punë të në situatë. Kjo pyetje i bëhet se cilit pacient që hynë të bëjt CT-në. Pyetja e njëjtë i bëhet edhe pacientëve që kanë nevojë për ekzaminimet e tjera në klinikën e radiologjisë në ÇKUK. Kanilat ka kohë që vinë shumë pak në për klinika, aq sa 90% e pacientëve duhet t'i blejnë vet ato. Kjo irriton të sëmurët, por edhe për cilësit e tyre. Në rast të gjë, në përbabën të, kanila në ka, për dohet me dalë jashtë me blejnë. Këto situata, kur pacientët duhet të dalin e t'i blejnë mjetët dhe gjërat tjera që u duhen për shërime analiza, po i vënë në pozitë të palakmueshme edhe mjekët. Shkak një produktit 20-30-20 cent është mund të dështoj shërbimi i 200 eurove, ose diçka tjilë që është një absurditet që të ne pëndodhë. Por jo vetëm këto materiale shpenzuese mungojnë në ÇKUK. Kanilat nuk janë të vetmet që mungojnë në institucionin kryesor të shëndetsisë në vend. Këtë dukuri më së vështiri po e përballojnë në klinikën emergjente. Në stokun kemi vetëm 200 kanile, ndërsa në brenda 24 orëve kemi 200 raste të cilet kërkojnë shërbime emergjente mjekësore. Elenjani thotë se raportet për mungesa të barnave dhe materialeve shpenzuese i bëjnë me kokë dhe vazhdimisht, por situata nuk po ndryshon. Kurse sqarimi me anë të postës elektronike nga zyrtarët e informimit të Ministrisë së Shëndetësisë është se Divizioni për Shërbime Farmaceutike i Fondit të Sigurimeve Shëndetësore ka pranuar kërkesat për furnizim nga SSKUK për tremujorin e 3 të 2017. Si pas tyre, sasia e kërkesave për këtë periud është më e madhe se në vitet paraprake. Për kundër kësaj, DSHF ka bërë furnizimet e regullta me mundësit e saja bugjetore. Ministria e Shëndetësis ka kërkuar edhe 5 milion euro shtes nga qeveria e vendit për të mbuluar nevojat për furnizim me barna në bas të kërkesave të SSKUK-ës. Në këtë ministri shpresojnë se këto mjete do të jepen pas rishikimit të bugjetit. ÇKUK është alarmuar për vdekjen e 4 personave brenda një dite, derisa ishin në sallën e operimit. Për hetimin e rasteve që ndodhën të enjtën e javës kaluar, tashmë është alarmuar shërbimi klinik spitalor i vendit, i cili ka formuar ekipe të veçanta për të zbardhë rrethanat. Këtë gjendje me probleme në qendrën klinike universitare të Kosovës e pa një natë më parë edhe kryeministri Ramush Haradinaj, që është në ditën e parë të punës si shef i qeverisë. E në ditën e dytë, ai u morë me furnizimin e vendit me rrymë dhe me telashet e shpronësimit në mihjet e Kekut. Lulet i kanë bërgati për dikë që u kishte premtuar rritje pagash. Është ky Ramush Haradinaj, i cili ka vetëm një ditë që kur mori postin e kryeministrit të vendit. E të punëtore të korporatës energjetike të Kosovës, erdhi i shoqëruar me zëvendësin e tij serb, Dalibor Jeftić, ministrin e zhvillimit ekonomik Valdrin Luka dhe ajo e ambientit Albena Reshitaj. Së bashku me ta fillimisht u takuan me menaxhmentin e këtij kombinati, por për këtë i duhet sallë më e madhe. Sallë më e madhe, jo.
vjen dy vet. U kim këtë bashkë. E sa po nis takimi, bëri të qartë diçka. E kur doli në konferencë për medje, tha se është një shqetësim që e ka sjell këtu. Sa jemi të rrezikuar mos me pas prodhim në këto kapacitete, edhe për këtë arsye jemi këtu sot. Për banorët e fshatit Shqipitull, që po pengojnë mihjen e thengjillit, premtojnë një zgjidhje. Madje la një takim me ta. Gjithë banorët e Shqipitullës, në ora 8, do të mbajmë një takim këtu në KEK. Këtu zotua të mbaj premtimin për rritje të pagave në disa sektorë të kësaj ndërmarje. Duhet me ngrit pagat në KEK. Një pjesë e atyne që punojnë kushtet shtira e të rana, kuptohet që do të një dalë për balë. E nga KEKU, i pari ekzekutivit, mësyu komunën e Obiliqit. Këtu tek porta e presnin po banorët e Shqipitullës që po protestonin. Këtyre u tha se do të kërkohet përgjegjësi për këtë situatë. Doj me gjithë, ku o problemi? Kje ku t'ju thash aty në drejtorave krejt që doj me këtyre një tjetën kush o ka mungon. Por edhe këtyre u kërkoj të jenë të përgjegjshëm. Ju i kishi atje do letra, edhe ju mos e te frani forë që veni janër. Pas kësaj, Haradina i takoj kryetare në kësaj komune, Gjafer Gashin. Vetë se pati një koment për vjetërsi në këti objekti komunal. Eni Koqiri, shefit partijak e të ekzekutivit, i shtroj edhe një kërkes. Na presim që dhe ligji për Obilisin të implementohet, të kthehet digniteti i qytetarëve të Obilisit. E për këtë mori shpejt përgjigje. Ka mu zbatu ligji, se ligja është mu zbatu. Këtu mori fund edhe vizita Haradinajt, deri sa u befasua kur jashtë pasërish protestuesit. Haradinaj në këto momente pritet të nis takimin me banorët e Shqipitullës. Gazetarja Mejremet Gashi gjendet në mensën e punëtorëve të KEK dhe nga tje na jep informatat nëse ka nis tashmë ky takim. Mejreme, përshëndetje, a ka arrit kryeministri në takim dhe çfar presin banorët të thot shefi i qeverisë? Po, përshëndetje. Përshëndetje Milma, jemi këtu si që the në termocentralin Kosova B, ku banorët e fshatit të Shqipitull dhe Hade janë bledhur në një takim me kryeministrin e ri Ramush Haradinaj. Në fakt, kryeministri pak qaste më par erdi, si që dhe ju ka premtuar banorëve në orët e paradites, ku ka pas një takim të shkurt me ta dhe ju ka thënë se do të mbajnë një takim në orën 8, a i ka ardhur dhe për momentin është duke mbajtur fjallën e ti, po pse janë mbledhur banorët këtu, që ka po presin nga ky takim me kryeministrin e ri, unë do t'a pyes për më shumë një banor të fshatit të Shqiptu. Atëherë, përshëndetje, a mundesh lutem? Përshëndetje. Ana, fillimisht, Ana prezantosh fillimisht, na tregon se çfarë po prisni nga ky takim me kryeministrin, cilat janë kërkesat e banorëve dhe apo prisni zgjidhje në fakt? Unë jam Ujëv Mirena, jam banor i fshatit Hade për kafisë lagjes Mirena. Na jemi në këtë takim, shpresojmë që nga kryeministri i ri të zhbllokohet procesi i zhvendosjes. Kërkesat e tona janë pucimi, çmimi i tregut dhe zhvendosja e dinjitetshme e fshatit. A ka pasur protesta në vazhdimsi lidhur me këtë, më duket? Kemi qenë protesta afër 160 orë, në protesta 24 orë do me thonë. Pa ndërprerë, kryeinspektori Minera dhe Minerale, zotri Fatmir Gërguri me urdhër të veçantë, ja ka ndërprerë punët e ekskavatorit E10 Bardhët e E9 Mirashit, ku aja dokument i cili është që nga Fatmir Gërguri nuk është zbatu nga organet e KEK-ut. Do me thonë ka pas disa herë, shumit baget, rezikimi banove, do me thonë, ligje e shetë 250 metra distancën për shpiz banimit ose pa banimit, do me thonë, tashtë KEK-u është 120 metra ofe shpiz. Që t'jemi më të qartë dhe për publikën, do me thonë, kërkesa juj është që të dëmshpërblimi, nuk jeni të kënaqur me atë që ka po ofrohet në këmbim për shpërnësimin? Na si lagje, nuk kemi asë një marveshje me KEK-un, KEK-u nuk e ka zbatu kënizën e politika për zhvendosje, por ka fillu direkt me leqë. Pa
u bo, këniza e politika përshvendose nuk shkon në leqë. Do me thonë, shpresujmë nga kryeministri, a mosh Aradini i cili sot u takim në protestin që në këna posë në urën për urës 7, në urën 11 orë në bilisht dhe nga ka premtu që do të ketë zhblokimin edhe do të ketë marveshje mes banurve edhe kompanisë aktratu se kjeko. Mirë, mjaftarën faleminderit, atëherë për mësë me hupë ko dhe të dëgjojmë edhe qka po thotë kryeministri ose qka apo zgjidhët problemi i banorëve, ne do të andjekim dhe do të informojmë edhe më vonë banorët me atë qfar do të ndodhë këtu. Ka që nga termocentrali bë këtu menza e punëtorëve, Mjelma? Mejreme të falendrojmë për gjitho informacione që thole për shikuesit e lajmeve. Kryeministri Haradinaj më herët takoj përfaqësuesin e përhershëm të fondit monetar ndërkombëtar për Kosovën. Ky fundit pret që të vazhdoj bashkëpunimin e mirë me autoritetit e Kosovës dhe është gati të mbështes qeverinë e re brenda mandatit të FMN-s. A e mirë priti prioritetin e qeverisë për ruajtjen e stabilitetit makrofinanciar, një prioritet që e ndan edhe fundi. Shefi qeverisë kosovare vlerësoi lartë rolin e FMN-s në mbështetjen financiare për Kosovën. Ndërkohë, kryeministri i deri djeshëm Isa Mustafa ka bërë të ditur se sot në Washington do të nënshkruhet marveshja në ndërmjet Kosovës dhe korporatës mijëvjeçarit. Si pasi përmes kësaj ujdie, Kosova do të përfitoj 29 milion dolar që do të fokusohen në sundimin e ligjit dhe në eficiencën e energjisë. Në një postim në Facebook, Mustafa u krenua se qeveria kryesuar nga LDK arritit të kualifikoj Kosovën në programit të MÇ-s, falë për mbushjes kriteriëve, duke përfshirë luftën kundër korrupsionit të instaluar në të gjitha poret e institucioneve nga dy qeverit paraprake. Kështu ai shkroi se me gjithë vështirësitë e gjithanshme, LDK arriti të nisë çkapjen e shtetit, dha shembull se si qeveriset pa afera dhe korrupsion dhe se si drejtohet zhvillimi ekonomik i bazuar në iniciativën private. Mustafa gjatë mandatit të ti insistante se do të utheqë të qeverin diri në vitin e ardhshëm, por njësit e rethanave politike thonë se asë një qeveri nuk do të qoj diri në fund mandatin. Ndërka që lëvdruan qeverin Mustafa për progresin ekonomik. I sigurt sa nuk kam më, shfaqe Isa Mustafa kur pyetej se a do i përmbyll qeveria ti 4 vite mandat. Nuk e kemi mende në asë t'japim dërheqje, asë shkojmë zgjidhje, sepse zgjidhje do të marë në vitin 2018, është një koalicion shumë i fort. Për kundër krejt luhatjeve me partnerin e koalicionit Partinë Demokratike dhe Kosovës, kreu i Lidhjes Demokratike vazhdon të të thoshte se vendi nuk shkon në zgjidhje para fatit të regullt. Madje përgjigjet se do jetë shef qeverie deri më 2018 ishin bërë rutinë. Pas zgjedhjeve kemi në matë, kemi zgjedhjet lokale në 2018 në qendrore, edhe ne tash jemi të mendu vetëm për punë. Por të hënën u vërtetua se ky zotim nuk u bë realitet. Isa Mustafa, duke mos e thënë asnjë fjalë para medjave, e pa mbushur 3 vjet mandat, më 11 shtator 2017, detyrën që e mbajti nga dhjetori 2014-s, i ia dorëzoi Ramush Haradinajt. Në Lëvizjen Fal thonë se Isa Mustafa ka bërë gabim politik kur ka parashikuar se do jetë kryeministër me mandat të plot. Fushata elektorale 2014-s është dashur me kanë sinjal për Isa Mustafën që koalicioni nuk ka me qenë i qëndrushëm, për shkak se vetë Isa Mustafa pa deklaru që ata po ngajnë mas interesat tjera, ndërka që LDK-ja interesat tjera. Pas kësaj zulfaj pohen se situata e garës politike në Kosovë nuk i asiguron asnjë qeverie të krye mandatin e regull qfarë do numra të ketë në kuvend. Me gjithat në zhvillimin ekonomik, qeveria ka luar duket se ka bërë pun të mira. Një stabilitet financiar dhe shenjat mira të thotë një progresit vogël, po le të themi të qëndru shumë ekonomik. Këtë punën e reformave ekonomike të ishtë qeverisë të ti, Isa Mustafa përmendi dhe të martën kur shkroj një status në Facebook. Aty me sira, shish kryeministri tha se LDK-ja arriti të bëj si pasti çkapjen e shtetit, derisa u lavdërua edhe për futjen e Kosovës në programet e sfidave të mileniumit. E për të folur rreth eksekutivit që qeverisi 2 vjet e 9 muaj, një dit pas dorëzimit të mandatit, nuk qenë të gatshëm të flasin disa nga ish pjestarët e kabinetit të Isa Mustafës.
Ndërkohë, deputet të partisë Mustafës po ankohen pse kryesia e kuvendit nuk thiri seancë për të debatuar programin e qeverisë Haradinaj. Për vetëvendosjen, është e pa kuptim të mos zhvillohet ky debat në parlament. Seancën e jashtëzakonshme të ndërprerë të dielën, opozita ka kërkuar që të vazhdohet këtë të martë. Bile për këtë gjë të njëjtën ditë kur u ndërprej seanca, opozita një kërkesë të tillë ka proceduar edhe në kryesinë e kuvendit, por këta të fundit ende nuk janë mbledhur për të caktuar vazhdimin e seancës. Deputeti i LDK-s Armand Zemaj po konsideron se kryesia tashmë është dashur ta kryej këtë punë. Kryesia është dashur të jetë e përgjegjshme dhe të thret takimin e kryesisë dhe dëgjoj momentumin më të përshtatshëm ku grupet parlamentare do të jenë të gatshme që debatojnë apo të vazhdojnë debatin e kërkuar. Klan Kosova ka kontaktuar me sekretarin e kuvendit Ismet Krasniqi, edhe kë ka thënë se një kërkesë e tillë tashmë ka arritur, por sipas tij ajo do të trajtohet në mbledhjen e parë të kryesisë së kuvendit kurdo që thirret ajo. Në këtë seancë do të trajtohet programi qeverisës së Ramush Haradinajt që opozita po e cilëson të dobët. Si janë lexuar disa parime të quaj kështu, të cilat kanë qenë shumë të zbehura dhe pa ndonjë domethënie dhe për këtë arsye ne kemi kërkuar që debatojmë mbi të gjitha, deputetët kanë të drejtë edhe që të kontribuojmë. Ne jemi njerëz që kemi përvojë politike, ja dëshirojmë të mirën vendin, mund t'japim edhe alternativa të mira qeverisë. Gjatë seancës të së dielës në kuvend nuk ishte asnjë antar i qeverisë Haradinaj. Për vetëvendosjen, ky veprim është i pakuptimt. Nuk ka asnjë kuptim me marrë qeverinë e Republikës Kosovës, më bë kryeministër, edhe mësë më konë gati me diskutu në Parlamentin Kosovës. Për mu është shumë problematika, e për ka të dhënë që unë s'ka mas plan, as ide, as interes, se në jam e rëndësishëm është më bë kryeministër, unë u bëna kryeministër, se në tjera në të parëndësishme. Por si pas më liqajt, pozita nuk do të mund të shmanget një opozitet të fuqishme. Qështë ju ka dalë mirë kër i ka nikë debatit në fushat, hala ma kesh kam ju dalë me këtë ikje, për shkak se nëse ata ikin balafaqimit, nuk mundu mi ikë asaj që na do të bëjmë seancën, debatet parlamentare. E vetë kryeministri i ri Ramush Haradinaj të dielën ka fajsuar opozitën që nuk pati debat në ditën kur ai u zgjall si shef qeverie. Kam qenë dje edhe kam kërku debat, me u përball, me ndëgju, me dhënë argumentet tona, e kam qenë shallën. Pra, sot është kjo që ndodhë është e pa kuptim. E kur jemi të pjesëmarja në kuvend, Nisma për Kosovën ka dalë nga koalicioni PAN. Tani ata veprojnë si grup i vetëm parlamentar. Fushatën parazgjedhore bëri zakonisht ndaras nga partnerët e koalicionit. E derisa po i kërkonte votat e qytetarëve, Fatmir Limaj dhe partia e tij Nisma për Kosovën e dhan zotimin se do të funksionojnë si grupi veçantë parlamentar nga Partia Demokratike e Kosovës dhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, po që se sigurojnë numrin e mjaftueshëm të ulseve në kuvend. Tash ky zotim po jetësohet e qëllimi është që partia ta ketë më të lehtë të veprojë brenda legjislativit të ri. Ka qenë vendimi kryesisë partisë para se të hyjë në koalicion që nëse Nisma merë 6 e më shumë deputet, i plëson kushtet ligjore për të kryuar grupën e veçantë parlamentar, të kryuar grupën e veçantë parlamentar dhe për shkaqe të funksionimit më të letë, zbatimit politikave të partisë. Por sekretari Bilal Sherifi, i cili do tjetë edhe shefi grupit, thëtë se vendimi për ndarjen nuk është se i ka zbehur raportet në mes partnerve. Kjo për disa arsye. Nuk është se kemi pasur një nxehmje të madhe që tash ftohemi. Kjo ka qenë një koalicion pragmatik që është lidhur para zgjedhjeve, nuk ka qenë një koalicion i lidhur mbi bazën një ndonjë programi të përbashkët. Nga pozicioni i kreut të grupit të ri, Sherifi thekson se poqëse mes Nisma se partnerëve të tjerë ka konfrontime në çështje të rëndësishme, qeveria edhe mund të hasë në kundërshtimin e deputetëve të kësaj partie. Këshilltari i kryeministrit Haradinaj, Muharrem Nitaj, e ka vlerësuar si minus të ditës pyetjen e ministrit të drejtësisë Abelard Tahiri, nëse shefi qeverisë është konsultuar me malin e zi para shkarkimit të Komisionit Shtetror për Demarkacionin. Sipas tij, kjo pyetje pati si burim dikë që politikën e ka shëndruar në profesion. Ky reagim i zyrtarit të AK-s ka ardhur pasi ministri i drejtësisë Abelard Tahiri në mbledhjen e parë të qeverisë ka bërë pyetje të ngjashme e që Nitajt i duket e pa vend. Po kryeministri nuk e ka shkarkuar komisionin e malit zi, ka shkruar Nitaj në Facebook.
Kryetari i Komisionit Malazez për shënimin e kufirit Milan Paunovic shpreson se situata në lidhje me kufirin Kosovë-Mali-Zi do të zgjidhet sipas marrëveshjes tashmë të arritur ndërmjet dy palëve. Duke komentuar shkarkimin e Murat Mehës dhe Komisionit që ka arrit marrëveshjen, zyrtari Malazez ka thënë për televizionin publik Malazez se Podgorica nuk është njoftuar zyrtarisht për asgjë. Po ky zyrtar nuk ka dhënë sinjale se vendi i tij do të lëviz duke kërkuar nga pala kosovare ratifikimin e marrëveshjes. Për Kosovën po flitet edhe në një tjetër vend fqinj. Prezidenti serb Aleksandar Vučić paralajmëroi se pas orës 20 do t'i drejtohet qytetarëve serb. Mediat serbe raportojnë se kreu i shtetit serb me këtë rast do të flasë për çështje më të gjera politike, por edhe për dialogun e brendshëm për zgjidhjen e çështjes së Kosovës. Vučić këtë adresim do ta bëjë në një konferencë shtypi. Gazeta Danas shkruan se mund zhvillohet një takim ndërmjet qeverisë Kosovës, të Shqipërisë dhe asaj të Serbisë. Duke u thirrë në burime diplomatike, gazeta shkruan se takimi mund të ndodhë shumë shpejt, por pa pas një datë të caktuar. Danas shkruan se qeveria e Serbisë ende nuk ka një qëndrim se si do sillet kryeministria Ana Brnabić gjatë takimeve rajonale ku do të marrë pjesë edhe kryeministri Ramush Haradinaj. Kryetari i listës serbe Goran Rakić tha sot se pas hyrjes së këtij subjekti në qeverinë e Kosovës, asociacioni i komunave serbe do të formohet së shpejti. Rakić i tha radio televizionit të Serbisë se krijimi i asociacionit ishte një nga kushtet e listës serbe që tiet pjesë e qeverisë së Ramush Haradinajt dhe shtoi se krijimi i AKS ishte një detyrim ndërkombëtar i Prishtinës sipas marrëveshjes së Brukselit. Ai tha se lista serbe nuk do të sillet me shantazh, por do ta përkujtoj Prishtinën për obligimet e saj. Rakić shtoi se besimi midis serbëve dhe shqiptarëve ka humbë që një kohë, por që sipas tij tani ekziston mundësia që ai të kthehet. Zafir Berisha nuk do të ketë mundësi të garoj për kryetar të Prizrenit, ai edhe 85 kandidatë të tjerë në zgjedhje lokale u dercertifikuan sot nga KQZ për shkak të veprave penale. Berisha po prezenton se pas këti vendimi qëndron politika. Pa filluar as fushata për zgjedhjet komunale, ju shua shpresa se do të mund të udhëhesh me Prizrenin. Zafir Berisha, bashkë me 85 kandidatë të tjerë që garojnë në këto zgjedhje, u decertifikua nga Komisioni Qendror Zgjedhor të martën. Këtë konfirmoi si i ftuar në Infomagazin deputeti i legjislaturës kosovare. Por që si pas ti, largimi i ti nga gara për kryetar komune është kryek put politik. Për Valdetën edhe për tjere të pjauri kujtoj, ata që e din, se i njëti që ky Zafir para 3 muje me qëto ligje o konë ngarë, dhe atërë nuk po s'ka vlet ligji, po po vlet ka veç sot. Adhe. Po sot vlen ligji sepse unë si personalitet në nivelin e qytetit Prizrenit rrezikoj vazhdimin e kapjes institucionit komunës nga bondat mafiozet klanit Pronto dhe ky është këtë qëllimi, këtë të shkurdisja. Berisha shtoj se nuk do të tërhiqet pa i shfrytzuar të gjitha të drejtat ligjore, se do të bëja ankesa në BZAP, në Gjykatën Supreme e deri në Gjykatën Kushtetuese, por akuzat e kandidatit të nismës i duken të pakuptim të Valdetë Dakës. Këto janë qesharake, ligji është për i njëjtë për të gjithë, edhe nuk është Valdetë Daka që ka votu këtë ligjë. E vendimi i cili mori 8 vota për, 1 kundër dhe 1 abstenim për decertifikim të garuesve për zgjedhjet lokale u kundërshtua edhe nga bashkëpartiaku i Zafir Berishës. Deklaroj votën time që jam kundra që thjesht me një vendim të këshillit gjyqësor të mirë dikujt një drejt kushtetuese. Ani pse vendimin e përkrahu, përfaqësuesi i vetëvendosjes në KQZ abstenoi kërshiti. Si pas Adnan Rustemit, duhet bërë dallimi i natyrës e veprave me të cilat ngarkohen të decertifikuarit. Në gjashë mëndon edhe Betim Gjoshi i PDK-s, veç se ky po thotë se KQZ nuk mund të ndryshoj ligjin. I përgjithsan edhe i fut me një thes gjithë pa marë parasysh se me qëfar dënime dhe me qëfar vepra shpenale kanë bëjnë. Ndërka që mos besim dhe i punës e gjyqësorit e martën në mbledhjën e KQZ-s shprehu përfaqësuesi i LDK-s. Tani e kemi një shkresë nga këshilli gjyqësor që nga numri 1 deri në 7300 e sa atje janë verifikuar të gjithë. Inshallah janë verifikuar.
Ndryshe, kryetarja Komisionit Qendror Zgjedhor bëri me dije që të gjithë ata kandidatë që konsiderojnë se u është bërë pa drejt, kanë të drejtë ankese vetëm 24 orë, ndërsa subjektet politike kanë mundësi të paraqesin listat e zëvendësuara me emra të rinj deri të premten. Telashe për të lëviz, po kanë nxënësit e shkollës Davidovcit të shtimes për shkak të mungesës së trotuarit. E ka pak shpresë që ky problem të zgjidhet. Vetëm rreth 50 cm është distanca në mes rrethojës së shkollës Emin Duraku të Davidovcit dhe rrugës. E kjo e fundit shërben për nxënësit, prindërit e tyre që i përsjellin në shkollë dhe automjetet, pasi që nuk ka trotuar. Nxënësit po ankohen se shoferët e makinave janë të pakujdesshëm shpesh herë gjatë vozitjes. Dhe momi nuk më lanë në orë vetë, sepse halo s'ko të retuar këtu edhe nuk më lanë në orë, sa ja frikosu. Kohë më parë, një vozitës ka humbur kontrolin e automjetit edhe kishte hynë në bordë shkollës duke i dëmtuar rrethojat. Për këtë arsye, fëmijët janë të rezikuar edhe kur luajnë. Tukë nga njëherë del anej dhe kemi rrezik nga veturat, sepse mund të na godosin. Ankesa kanë edhe të rriturit. Është pak rrezikshme për këta fëmijë të sidomos parashkollorët, pasi që unë kam nipin këtu, edhe bjen çdo herë ta përcjelli, një herë përcjell mami vetë, mandej ve unë si gjysh edhe më harë prej shkolle, pasi që këtu janë kushtet shumë të këqija për botimin e nxënësve. Drejtori i shkollës thotë se këto ankesa të prindërve e nxënësve i dëgjon shpesh, por janë mundësitë e pakta që të intervenojnë në gjetjen e një zgjidhjeje. Kemi paraqitur që vitin tjetër hyjmen e shkollës ta bëjmë në atë pjesën perëndimore. E atje është një hapësinë pak më e madhe edhe ka mundësi nxënësat mos të rrezikojnë vazhdimisht për rrugës së automjetit. Ndërsa për me ndru lokalizimin me bosh shkollë të re për momentin nuk kemi na edhe mundësi. Drejtori i arsimit në komunën e Shtimës, Hajrullah Demaj, i tha Klan Kosovës përmes postës elektronike se drejtoria do të investojë në rregullimin e rrethojave të shkollës dhe anash rrugës do vendos trotuare. Në një lagje në Suarek është prish fusha e futbolit, fëmijët nuk po mund të luajnë aty për shkak se kamionet kanë hedhë dhe nga rruga fqinje ku popunohet për rregullimin e kanalizimit. U ka dal një lojë e re. A nëse me dëshirë do luanin me top, fëmijët tani po knaqen me dhejon që u hedh në këtë fushë në rrugën Agron Berisha në Suharek. S'po una me lu, puna për nga shumë dhevi, se një mund, s'po luna fërbose, dhe jo vohe. Bile këdhe, po apa mundëson zhvillimin e lojës u futbolit edhe të rriturve, derisa thonë se nuk është hera e parë që po uzihet fusha. Ma herët kanë hu dhe kanë hek, po gjatë punime këtu nuk pastrohet që duhet. Edhe zakonisht do mbrëmje dalim me lu futbol, po që një dy javë nuk jena të mujtë me lu këtu. Këta u munduan të vendosin edhe pengesa kamionve, që të mos hyjnë në fush. Tu e kena bloku dhe më honë nëse vishin me kamion, edhe dëmtojshin nuhën, fushën edhe gjyshin dhejun. E krejt këdhe po vjen nga rruga e Reçanit, që është rrëth 100 metra larë nga këtu, e ku përpënohet në regulimin e kanalizimit. Sarë që punohet në këtë rrethin, biri dëshmorit Agron Berisha emrin e të cilët e mban kjo rrugë, thot se çdo herë dhejun e vendosin këtu, anëse vetë banorët mundohen ta mbajnë pastër lagjën. Është punuar edhe në këtë rrugë hapja kanalizimit, domthonë ujërat të zeza, tash kanë vazhduar në pjesën në rrugën e Reçanit. Gjithë ato domthonë dhejun e të gjitha çka i heqin prej tokës, i bin lagjet tonë. Megjithatë, drejtori i shërbimeve publike të komunës Suarekës në gjatë Ramadani thotë se dhejo këtu është vendosur vetëm përkohësisht që t'ia lehtësoj punën punëkryesit. Nuk besoj që na lejo me degradunë ndenë në masin se që bëhet dam. Mirë po, ka njerë firmat përkohësisht në japësirë e shfrytëzojnë ndesat me që menaxhimit më të mirë të projektit. E krejt dhejo do të largohet sipas zyrtarëve komunal brenda 2-3 ditësh. Në këto momente në rajonin e Ferizajt është duke u zhvilluar një operacion i madh antidrog. Policia ka konfirmuar për Klan Kosovën zhvillimin e operacionit, por nuk ka dhënë detaje. Zëdhënësi policisë së Kosovës Daud Hoxha i ka thënë televizionit se momentalisht nuk mund të japë informacioni sepse mund të pengohen hetimet. Burimet të televizionit thanë se deri më tani janë gjetë të konfiskuar mbi 100 kg lëndë narkotike. Ah!
espresso, asgjë më shumë. Në fund të kujtojmë dy nga titujt kryesor. Kryeministri Ramush Haradinaj në këto momente po është takuar me banorët e Shqipitullës për të biseduar për çështjen e shpronësimit, me të është takuar edhe paradite kur vizitoi KEK dhe u zotua që vendi do të ketë rrymë pa ndërprerje. Një operacion i madh antidrog po zhvillohet sonte në rajonin e Ferizajit. Policia ka konfirmuar të jetë ende në terren dhe të ketë konfiskuar një sasi të narkotikëve, por nuk janë dhënë detaje shtesë. Të nderuar shikues, ishin këto të gjitha materialet e përgatitura nga Desku Informativ i Klan Kosovës. Ju falenderoj për vëmendjen. Natën e mirë.